Mungesat e hapsirave publike vazhdojnë të mbeten një problem shqetësues për qytetin e durësit. Moshat e treta përbalen masivisht me këtë problem të mpret të ditëve të sotme. Hapsirat të cilat kuren gjdo dite më shumë të regojnë pensionistët. Ata jetojnë në lagjet të ndryshme të qytetit bregdetarë, të mundur nga vitet që mbajnë bisupe, e vetëmi hapsirë ku ata mund të flasin lirisht për problemet e tyre mes mishve, mbetet lulishtja në afërsi të sheshit pramvera. Pensionistët në qytetin e dursit shprehen se kohën më të madhe të tyre e kalojnë në shtëpi, të vetëmuar pasi fëmijët janë në punë të ndryshme. Jo të gjithë kanë mundësi të jetojnë pranë lullishtesë sësi për përmandur, një piesë e mire tyre duke e ditur se mungojnë hapsirat për këtë kategori, zjedhin të shëtisin për disa minuta për të rikëfyar më pas për sërin në shtëpi. Edhe për ato është se nuk kanë se ku tullin ministollë, nuk kanë se ku të losin një domino ose i lojë tjetër, nuk kanë fare se kërë, por rinë gjithë të kësaj lagje mund të rinë të mbyllë në vërshpia, nuk kanë ku shkojnë. Ose do shkojnë dhe e ke muzeum, ose me në ke posta që ka nge vetë me luliste. Tjetër nuk ka këtu, sidomos të në lagjen tonë nuk ka absolutisht asë i lojë mundësie që ketë sheshe për venet me netë pensionistës. Me gjithse janë ngritur disa streheza për pensionistët, ato për sërim bete në numër të pakët, duke i u referuar numëri të math të pensionistëve në qytetin tonë, por edhe ato pak që janë ndodhe në vendet të papërshtatshme.